Zbirin të një këtu shtri, jepet numurial barës me 30 bime. Për në, që bëjmë pjesë në bashkësinë e numrave natyrorë. Sa vlerat të nësë janë të tila që edhe numurial të bëjmë pjesë në bashkësinë e numrave natyrorë? A, 5, B, 6, C, 7, apo D, 8. Mirë, të zgjedhim këta. Atere, i marim me radhe këto vlerat e nësë. Marim për në barës me një, për në barës me një, kemi, kemi, aja, barës, 30.000. 30.000 barës me 30. 30 bën pjesë në bashkësinë e numrave natyrorë. Ja pra, u gjenë një vlerë këtu. Për ne barës me një. Tani marim për ne barës me dy. Për ne barës me dy, aja do tjetë 30 bëj 2. 30 bëj 2 bëj 15. Edhe 15 është numër natyror. Pra dhe kjo bëm pjesën e ne. Pra u tjetë në kështu dy vlera, ne aja barës me dy. Ne aja barës me tre. Nëse ne jemë barës 3, do kemi aja barës 30.003. 30.003 barës me 10. Edhe 10 është numër natyror, pa dhe pjesë në bashkësinë e numërave natyror. Gjetëm kështu 3 vlera. Po të marim ne jemë barës me 4. Ne jemë barës me 4, do të thotë që aja barës me 30.004. Po ta pjesojmë 30, në pjesim për 4 bëm 7 presje 5. 7 presje 5 a nuk e është numër natyror. Nuk bëm pjesë në bashkësinë e numrave natyror. Kështu është një neja barës me 4. Nuk e është një nga ato vlera që e këthejnë në anën në numër natyror. Shojmë ne barës me 5. Për ne barës me 5, do kemi që aja barës 30.005 që bëjmë 6. Edhe 6 me pjesë në ne. E kështu e vazhdojmë me këtë proces për ne barës me 6. Kemi aja barës 30.006. 30.006 bëjmë 5, pra 30.005 për 6 bëjmë 5, edhe 5 bëjmë pjesë në ne. Po të marim në barës me 7, 30.007 nuk është në numër natyror, pas 30.008, pas 30.009, atëre, bete neja barës me 10. Nëse neja barës me 10, atëre aja barës me 30.010. 30.010 bëjnë 3. Edhe 3 që është numër natyror. Aja, dhe këtu kemi gjetur një. Edhe këtu, dhe këtu. Po tjetë në neja 11, 30.011, nuk është, asë 30.012, është 30.015, pra nëse neja barës me 15, delëtje aja barës 30.015, pra 30.015, është barabart me 2, edhe 2 shqipën pjesë në ne. Edhe numëri fundit, do tjetë neja barës me 30. Pra nëse neja 30, atëre delë që aja është e barabart me 30 bëj 30, pra bas me një që bën pjesë në ne. Pra këto vlerat të nëse e këthejnë anë në numër natyror. Pra ishin 1, 2, 3, kjo 4, ja këtë kemi këtu, kjo 5, 6, 7, edhe kjo 8. Pra gjithsej janë 8 vlera të nesë. Në alternativa, qarkojmë alternativën D. Nëse ju pëlqen kjo mënyrë zgjidhje, ju mund bëni subscribe për të parë sa më shumë video në kanalin tim në YouTube.